Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Ekspertis bulon të vërtetën jasti të ullni tensionin e gjakut në dimër. Ullja e temperaturave gjatëstinës të dimrit mund të shkaktoj një rritit të ndjeshme të tensionit të gjakut. Arsyeja kryesore ka të bëj me mungesën e aktivitetit fizik në dimër, konsumit të lartë të kripës dhe ngushtimit të enëve të gjakut për shkak të temperaturës të ullët. Trupi ku fizdonë, qarkullimin e gjakut për të ruajtur temperaturën e brëndshme dhe kësë i sojt tensioni i gjakut të rritet. Si të ullni tensionin e lartë të gjakut në dimër, ekspertët e kanë përpiluar këto këshilla praktike se si të ambani nën kontrol dhe të ullni tensionin e gjakut në stinën e dimrit. Minimizoni që e në ambjente të jashtme për të paksuar, ndryshimet e befta në barën e punës për zemrën. Shmag lodhjen dhe ngritjen e peshave të rënda. Vishu një trash për të ruajtur temperaturën e brëndshme. Mbani gjithmonë shad dhe dëreza, për të minimizuar ekspozimin e lëkurës ndaj temperaturës të jashtme. Shmag një dhe kafeinën të cilat shterojnë zekhtësin e brëndshme të trupit. Kujdesoni që të hanë një shëndechëm dhe të kufizoni konsumin e kripës. Ushqimet ideale që ullin tensionin e gjakut, boronica dhe frutat e pyllit, Një racion me boronica në javë ullë rezikun e rritjes së tensionit të gjakut. Boronicat, lullështrydhe dhe mjedra, kanë pak kalori dhe janë të pasura me antioksidan dhe fiber. Të treja ullin tensionin e gjakut dhe japin një dozë të shëndechme të vitaminës C dhe kaliumit. Dritrat e plota një pjatë me dritra të plot me fibra, stiqian janë tërshëra, bolguri, thekra, krundet e grurit, uli në rezdiku në tensionit të lartë. Studiues të Universitetit të Harvardit thonë se konsumi i dritrave në 12 javë nëzit për gjusmimin e sasis të medikamenteve kunder hipertensionit. Konsumoni një filxhan me drithra në ditë ose të paktën një herë në dy ditë. Panxhari i kuq. Panxhari është i pasur me substanca nitrat që i bën mirë zemrës. Studimet thonë se nitrati tek panxhari ka të njëjtin efekt si tabletat farmaceutike, të cilat ulin dhe rregullojnë tensionin e gjakut. Çokolata e zezë Revista Amerikanë e Mjekstis thot që nëse konsumoni 14 gram gramë të zezë, ju do të mbani nën kontrol tensionin e lartë të gjakut. Qokolata e zezë është e pasur me flavonoid që zgjerojnë e në të gjakut në mënyrë naturalë. Spinaci Spinaci është burimi pasur kaliumi dhe magnezi që e mbajnë tensionin e gjakut në nivellet të qëndrueshme, por edhe eliminojnë kripën e tepër të cila është përgjegjëse për tensionin e lartë. Peshku Peshqit janë të pasur me omega 3 plot të vlera për shëndetin kardiovaskular. Ato ulin rezikun e tensionit të gjakut dhe atakut në zemër. Peshqit më të mirë janë salmoni egrë, trofta, Skumbrina, toni me luci dhe harenga Studiuesi të rekomendojnë Dyracione me peshk në javë Brokoli Brokoli është i pasur me kalium, fiber, magnez, vitamin C dhe kalcium që i si pas shumë studimeve ndihmojnë për ullin e tensionit të gjakut Një gjusë më filgjani me brokoli Në ditë përmban dozën ditore të rekomenduar të vitaminës C. Kjo vitamin është antioksidant dhe promovon tensioni normal të gjakut. Lule radica Lule radica nëzit eliminimin e kripës nga organizmi në përmjet urinës. Lule radica është e pasur me magnez që zgjeron e në të gjakut, përmirëson qarkullimin e ti, dhe e lërgon të rysnin nga zemra. Një gotë me lëngë pangjari ullë tensionin e gjakut. Një grup studiuesish në Britanin e madhe kanë zbuluar se edhe dozat të vogla të pangjarit të sheqerit të konsumuara në mënyrë të përdiqme ndikojnë dieshëm në ullin e tensionit të gjakut. Hipertensioni është një sëmundje e rezdikshme që e rrit mundostin për të postuar infarkt në zdemër të kënjërzit të cilët kanë probleme me të, edhe studiuestit e më parshëm kanë të reguar se konsumi i panxarit 500 ml lëngë panxari ndihmon për të ullur tensionin e lartë të gjakut gjatë 24 orëshit. Me gjitha të, studimi i fundit ka synuar të zbuloj Nëse i njëjti efekt, është sa i përket hipertensionit, nëse mund të përftohet edhe nga konsumi, i një stasie më të vogël. Studiuesit kanë dalë në përfundimin se konsumimi edhe i 100 ml lëngë panxari në dit. Pra, një gotë e uj, ndihmon në ulin e tensionit të gjakut dhe mbajtjen e ti në nivele normale, brënda harkut kohor të trembë djetorëve. Edhe konsumimi bukës të pasuruar me panjarë të bardh ose të kuqë jeb gjithashtu të njëjtin efekt. Kërë rezultat i panjarit i atribohet nivelit të lartë të nitratit brënda ti një përbërës të i rëndëstishëm pas reakcionit zingjir në organizëm nëzitër zgjerimin e enëve të gjakut, pra rridhjen e ti duke mbajtur kështu në nivellet të ull të atensionin. Si pas studiuesve, këto përfundime janë të rëndësishme pas të i dëshmojnë efektin pozitiv që mund të ke nushimet me përbërje nitratin në normalizimin e tensionit të gjakut, Ndikimet negative në organizëm të të cilet janë shumë të më dha, në këtë mënyr mund të kryojt një loj kure e cila është për njërzi që vuajnë nga hipertensioni, duke shmangur rezicet e shumëta kardiake, ndaj të cilave, njërzit janë më të ekspozuar. Gjithashtu, këtu dhe të mësoni, për kurën 25 ditore me gjithë e uliri, për tensionin e lartë. Një sër studime shkencore ka nëzirë në gjetja u lirit rritë energji në organizëm, bang tensionin e gjaku në në dhe mbron sistemin kardiovaskular, kura për hipertensionin. Në përgatitin e kësaj kure ju duhen 6-10 në 7-10 gjethë të cilat hidhe në një litur uj dhe zdihen sa të mbeten, rrët 600 ml. Ena lihet të mbuluar 5-6 në minuta, pas taj kullohet për mes një kullor së guzhine. Pihet një filgjan dyher në dit esel dhe para gjumit për 5-10 dheri në 25 dit të resht. Një studimi vitit 2011 tregoj që ekstraktet e gjetheve të ullirit kishin aftostin për të ullur tensionin e gjakut. Pjesë marsit në studim konsumuan 500 mg ekstrakte gjeth e uliri dyher në dit për 8 jav dhe ja dollën të ullin tensionin pa pas nevojën e medikamenteve. Mirë po parës dhe të provoni këto receta të mjekstis alternative, ne ju sugërojmë të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit.